Komtari shëndetit publik ka njoftuar se ujin i liçenin akumulues të Badovcit përmban ende vlerat të larta të manganit, andaj ka konfirmuar se ende ai njëjti nuk mund të përdoret për konsum. Me tensionet të mëdha po kalon seanca e sot në kuvendit të Shqipërisë, aty deputetët opozitar kanë zhvendosur karriget për të bllokuar foltorën, derisa deputeti Ervin Saliani ka hedhur dy tymuese. Izraeli po vazhdon bombardimet në Gaza, ku numri i viktimave sa vjen rritet. Ndaljen e vrasjeve të civilve palestinez nga ushtria ka kërkuar edhe presidenti amerikan Joe Biden, i cili propozoi një pauzë humanitare. Pas jetopi shërbimet 2003-ës, hajde meri shërbimet e 2023-ës. Motion, shërbimi tjetër nivel. Art Motion. Deputetët opozitar kanë lëshuar sot sallën e parlamentit në shenjë paknaësie me kolegët e tyre në pushtet. Më shumë detaje do të na tregoj gazetari Haris Ademi, i cili po i përcjell nga afër punimet e kuvendit të Kosovës. Haris, përshëndetje, cila është paknaësia e opozitës? Sala tashmë është zbrazur sepse deputetët e gjitha partive e kanë kryer punën për sot, edhe lëvizja vetëvendosje tashmë e ka lëshuar salën me që janë përfunduar gjitha pikat e rendit të ditës së parapar për seancën e sotme. Megjithatë, një debat më i ashpër mes pozitës dhe opozitës ndodhi në fillim të ditës kur partitë opozitare dëshën të procedonin mocion të jashtë rendit ditës duke futur dy debate lidhur me grevën e minatorëve të Trepqës dhe atë protestën e djeshme të njësite velitare të policisë së Kosovës para pikave të parapara për seancën e sotme, gjë që nuk hasin në krahjen e partisë në pushtet lëvizjes vetëvendosje. Kësisoj në mënyrë protestive, të gjithë deputetët e partive opozitare lëshuan salën dhe lëvizja vetëvendosje mbeti e vetme këtu prezente në salë, me qenë se pati hertelashe me numrat, sepse ishin prezent rreth 62 deputet kryesisht gjatë gjithë kohës kur votoheshin nismat tijore. Disa prej nismave në rendin e ditës sotëm nuk morën shumicën e votave, më që pati deputet që nuk u përfshin fare në proceset e votimit, ishin tri projekt ligje të Ministrisë së Mjedisit dhe Infrastrukturës që nuk morën të paktën 61 vota. E pashtu nuk u miratua as projekt ligji për tekstet shkollore. Për ndryshe, pati miratim të disa prej nismave të ditës së sotme, u miratua raporti i buxhetit për vitin e kaluar, si dhe projekt ligji për agjencin për regjistrimin civil. Për ndryshe, pas bojkotit që e ushtroi opozita, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës organizoi konferencë për media në hollin e kuvendit, ku e akuzoi pushtetin se nuk po i përfill kërkesat e njësiteve elitare të policisë së Kosovës që dje dolën në protest para objektit të qeverisë në shenjë paknaqësie lidhur me shtesat që janë ndarë nga ekzekutivi për rrezikshmërinë në punë. Ata thanë se pjesëtarët e policisë janë krenaria që është shfrytzuar nga e gjithë spektri politik e veçanërisht nga kryeministri Albin Kurti dhe ministri i punëve të brendshme Gjeral Sveçla, të cilët janë krenuar me suksesin e aksionit të 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit, por kjo nuk është përsjellur pastaj edhe me plotësimin e kushteve për kushte dinjitoze të punës, gjë që kanë kërkuar edhe vetë pjesëtarët e policisë së Kosovës, po ashtu u tha se duhet veprime urgjente edhe në plotësimin e kërkesave të minatorëve të Trepqës, të cilët janë tash e sadit në grevë poshtë horizonteve të minierës në Stantërg. Këto ishin pak a shumë zhvillimet e ditës së sotme, një seancë e re e rregullt që pritet të nisë me raportimin e kryeministrit Albin Kurti lidhur me takimin e fundit në Bruksel me krerët më të fuqishëm evropian, do të mbahet nesër paradite, do të që është seancë e rregullt e kuvendit të Kosovës. Haris, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Derisa në vazhdim të nderuar shikues, kronika e kolegut Rilind Matoshi do të na sjellë kërkesat për rezolutë dhe argumentimin e tyre.
grupet opozitare qysh... Dy kërkesa opozitare nuk morën aminin e pozitës të enjtë në kuvend. Deputetet e Pakicës propozuan votimin e mocioneve për miratimin e kërkesave të minatorve të Trepçës e tjetrën për kërkesat e pjestarve të njësive elite të policisë të Kosovës. Deputetet e vetëvendosjes nuk u pajtuan për këtë votim. Gjitha përpjekjet për të ndërprer greva apo qëndrimi i grevistve, po është në minier janë bërë. Shtë këtu faktin që fatkecisht kjo është greva e parë në Shoqërinë Aksionare Trepça që nuk ka këshill grevist, që nuk është në përputhje me ligjin me greva. Nga Partia Demokratike Kosovës u tha se është urgjente mbështetja minatorve të Trepçës. Tasha 10 ditë minatorve të Trepçës janë e grevë dhe ne për 10 ditë në asë rrethon s'kemi dasht me sjell në kuvend, me politizu këtë çështje dhe me pasi debat politik, sepse kemi dhënë kohë qeverisë që të zgjidhë këtë çështje dhe minatorët të dalin nga greva. Mocionin për minatorët e përkrahej edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Kjo është e palogjikshme, e parashyeshme që më detyru minatorët me unguju në zgafella për javë të tëra, për shka? Me kërku pagat e tyre. Krahas kësaj, shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, kërkoi që të trajtohet edhe çështja e kërkesave të njësive elite të policisë së Kosovës. Ne kemi pasur një paralajmërim të një proteste dje të fitit, sot ka edhe një protestë tjetër, duhet me urgjencë të trajtohet për shkak se nëse vazhdon ky zinxhir i këtyre protestave, atëherë është duke devalvuar vendi dhe historitë e Kosovës. Pavarësisht kësaj, kërkesat e deputetëve opozitar hasën në vesh të shurdhur, duke bërë që këta të fundit të largohen nga kuvendi. Në lidhje me raportimet të sotme se njësia speciale operative e policisë Kosovës ka zhvilluar protest brenda zyrave të drejtorisë përgjithshme të policisë Kosovës, ka reaguar kryetari i sindikatës së policisë Imer Zeqiri. Ai në një prononcim për Klan Kosova ka thënë se nuk ka informacione se ndonjë njësi brenda policisë Kosovës ka zhvilluar protest dhe as ndonjë aktivitet tjetër si paknasi në lidhje me kushtet e tyre të punës. Sipas Zeqirit, që nga dita e djeshme, edhe ku edhe pjesëtarët e njësi special intervenuese dhe ata të deminimit kanë protestuar, nuk kanë marrë ndonjë indikacion nga Ministria Brendshme apo Qeveria, teksa refuzoi të komentojë deklarimet e ministrit Gjelal Sveshla dhe kryeministrit Ermin Kurti, se zyrtarët që protestuan morën ka 2200 euro në muajt e fundit. Kryetari Zeqiri shtoi se pjesëtarët e njësëis mund të kenë marrë më shumë para për orët e tyre shtesë, të cilët kanë shërbyer në veri të Kosovës, por jo si rritje e pagës bazë, dhe cila do të sillet rreth shumës 619 euro si pas ligjit të ri të pagave. Bi proteste në njësive elitare të policisë Kosovës ka reaguar mbrëm vonë kryeministri vendit Albin Kurti. Në llogarinë e tij në rrjetin social Facebook ai ka shkruar se të ardhurat mesatare të shumicës dërmuese të pjesëtarëve të njësive elitare si vjet shkuan në mbi 2200 euro në muaj. 203 nga ta morën më shumë se sa presidentja ka shkruar Kurti. Tutje ka theksuar se në fund të muajt nëntor i bie që përveç pagës së rritur se cili prej tyre do të marrë edhe shumën neto prej 1350 euro për shtesat e rrezikshmërisë shkurt nëntor 2023. Ai ka krahasuar pagën mesatare në sektorin privat që është 470 euro, ndërka që në atë publik është 700 euro. Bile Kurti njoftoi se secili pjesëtar i njësëis ka pajisje në vlerë afër 10.000 euro. Kurti shtoi se nevojat, jo vetëm dëshirat, janë përherë shumë më të thjeshta se sa zgjidhjet. E kryeministri i Shqipërisë Edi Rama po ndihet shumë krenar për kontributin që ka dhënë vendi i tij në procesin e vështirë të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai këtë ndjenjë shprehu në rrjetet sociale ku shkruajti se pranimi i draftit të statutit të Asociacionit të Komunave Serbe nga Kosova dhe Serbia si dokument i përshtatshëm mbi të cilin do të punohet. Rama theksoi se Shqipëria do të përkrahë fuqishëm Kosovën në zbatimin e marrëveshjes bazë dhe do të vazhdojë të luajë rol në promovimin në paqes dhe stabilitetit në rajon. Kryeministri shqiptar theksoi se shumë shpejt do të vijë në Prishtinë që për krajin e tij ta shpreh edhe personalisht. Raportuesja për Kosovën pranë Këshillit të Evropës, Dora Bokojanis, ka vizituar për herë të parë Prishtinën, prej se ka marrur
udheqen në këtë pozit. Diplomatia e njohur nga Greqia së pari është takuar me presidentin Vjosa Osmani, nga zyra e së cilës njoftuan se para shtetit i tha mysafirës sa ndërcimi Kosovës në Këshillin e Evropës, jo vetëm që është prioritet, por edhe domosdoshmëri në mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe mirëqenjes për të gjithë qytetarët pa dallim. Pas takimit me të parin e shtetit, mysafirja ka thënë se do të flasë për media herën tjetër kur të vije në vizit, përderisa shtoj se është e mrekullueshme që është kthyer në Prishtinë. Raportuesja e Këshillit Evropës ka zhvilluar edhe takim me kryeministrin Albin Kurti, përderisa pas kësaj vizite pritet që ajo të përgatisë një opinion i cili do të shqyrtoj kërkesën e Kosovës për të hyrë në Këshillin e Evropës. Republika e Kosovës aplikoi zyrtarisht për të bërë anëtare më e re e KIS me datën në majtë vitit 2022, deri tash ka kaluar faza e parë e procesit të hyrjes në këtë organizat me nam ndërkomtar. Është zhvilluar me tensione seanca sot me parlamentare në kuvendin e Shqipërisë. Deputetet e opozitës, siç edhe paralajmëruan, kanë kthyer përmbys karriget e deputetëve socialist, duke penguar kështu vijimin e seancës. Teksa kanë bllokuar foltorën e kuvendit, deputetet e opozitës kanë vendosur që ta çojnë deri në fund paralajmërimin e tyre për të penguar punën. Ndërkohë është deputeti Ervin Saljani, i cili ka ndezur tymuese në kuvendin e Shqipërisë. Gjithashtu deputetet e opozitës kanë krijuar zhurma duke përplasur tavolinat. Nga ana tjetër, deputetët e Partisë Socialiste miratojnë projekt ligjet në kuadër të rendit të ditës. Ndrojmë temë të informacioneve, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i Kosovës ka njoftuar se ndonse uji në liçenin akumulues i Badovcit përmban ende vlera më të larta të nivelit maksimal i lejuar i kimikatit mangan, i njëjti mund të përdoret për pastrim, megjithse jo për pije. Ky institut tha se është duke vazhduar monitorimin dhe përcjellje në vazhdimsi të cilësisë së ujit në liçenin akumulues të Badovcit të destinuar për pije dhe se nuk ka vend për panik. Analizat e fundit laboratorike, thot IKSHPK, tregojnë akoma vlerat të larta të nivelit maksimal të lejuar të manganit në ujin e liçenit në rjetin shpërndarës, ndërkaq që instituti thot se uji për rajonet që furnizohen nga liçene akumulues Batllava dhe Ujmani mund të përdoren për pije pa ndonjë kufizim. Në vazhdim flasim për zhvillimet në luftën Izrael-Hamas. Është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, i cili po bën apel për një pauzë humanitare të kësaj lufte. Raketat u hodhën sërish ende pa nxjerrë trupa nga rënojat e sulmit paraprak. Kampi i refugjatëve Jabalia në Gaza përjetoi edhe një tjetër goditje të Izraelit. Nga ajri, ku lanë të vdekur së paku 80 njerëz dhe lënduan qindra të tjerë. Trajtimi i të plagosurve është i pamundur, tani kur dhe spitali kryesor mbeti pa pik karburanti, mbrëmjen e së mërkurës. Në këtë krizë humanitare, zyra OKB-s për të drejtat e njeriut trohoqi vërejtjen se sulmet në Jabalia mund të përbëjnë krim lufte, me që numri lart i viktimave dhe shkëtrimi është i madh. Mund t'ju them se sekretari i përgjithshëm është i tmerruar nga përshkallëzimi i dhunës në Gaza, duke përfshirë vrasjen e palestinezve, grave e fëmijëve, nga sulmet ajrore izraelite në zonat e banuara të kampit të refugjatëve me popullsi të dendur, Jabalia. Gjithë këto ofenziv, Izraeli e arsyetoi me shkatrimin e grupit Hamas. Ata madje publikuan pamje të pozicioneve të veta brenda objekteve të shkatruara të Gazës. Daljen e vrasjeve të civilve palestinez nga ushtria Benjamin Netanyahu e kërkuan edhe presidentit amerikan Joe Biden edhe këta mira protestues. Ata umblodhën në Minneapolis, teksa shefi shtëpisë bardh mundua të siguroi fonde për garën e tij prezidenciale. Fjalat i ndërprej nga një protestues që bëri thirrje për armë pushim. Të nuk e kërkoi Joe Biden, i cili vetë ka furnizuar më armë për këtë luftë ushtrinë hebreje, por tha se ka nevojë për një pauzë humanitare, derisa të shpërndahen ndihmat e nevojshme për palestinezët dhe të largohen shtetasit e huaj nga zona e luftës. Në
Dhe këtu të ndëruar shikuese përmbyllim këtë edicion informativ. Mos harroni zhvillime të tjera nga vendi edhe më gjerë, ju gjeni edhe në portalin ton Klan Kosova.